Përshëndetje, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë e Real Estate, por dhe të gjithë ju që jeni në kërkim të të bërit biznes në formën e agrobiznesit. Ja të vjen për ju sot mundësia e shumë pritur, një mundësi fantastike e ngritur, gati për përdorim, gati për zhvillim, gati për të vjelë frytet e saj. Për të vjelë frytet e saj me vetëm 2 muaj, të dashur miq. Janë këto 13.200 metra, të cilat do të vinë për ju me një çmim fantastik, i cili do të diskutohet vetëm pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Për çdo informacion shtesë apo një vizitë në pronë, telefononi në këta numrat këtu. Dhe mos harroni se mundësia e radhës të pret tek ne. EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpresim.